Yo që albanez bulen në të bordel. Në të bordel? Oh. Ma të hora, njerëdëm vede ma të hora bulen ju dejtën jo katolet. Ju dejtën e zërin të bëjmë bordel në me stratë. Plan Palermë, zbatishtën me i makine, bulen një skajë, ju bulen të një, heshin, si somena. Edhe e s'kune kolaborarti me neve për të shkrujëm storjën të ti, di kur leo, fina kur vdekjë, me gjithë le batalje që buri a je. Jo, ajo shqiptare e diferente, dhe shumë, një o dhe pak. Kërë janë, oh, janë diversi albanisë la që rrinë këtu o të hola. Somi, ormai drungojnë për që anke ata ormai mësovën gluhën jone. Pero janë shumë fjallë që një drungojnë. Ma ormai a maggior parte i njohë. Perciò abbiamo shumë miqë albanese, perciò a maggior parte delle fjalët i njoh. Però një më dish për këtë. Je siciliane, je italiane, je albanese, je albanese. Ormai jam gjithë siciliane. Je siciliane. Oh. Por që antikamente u kushtonëm se skarparet bujen me dhe më nërë post sa të gjindët veje shurbajen për jashtë, e kishën gojshdat